Kepi Vipave në moderimin e Kiara Tito starton më datën 2 korrik dhe autoria e programit Olca Muhameti ka dhënë së fundmi një intervistë, duke treguar më shumë detaje, por mes të tjerash ajo është pyetur nëse Olta Gixhari do të jetë pjesë e këtij reality show. Olta nuk do të jetë pjesë e Kepi të Vipave. Ne në fakt nuk ja kemi bërë një ftesë të tillë, por pas ngacmimeve që bëri Olta vetë në Instagramin e saj, duke se provokoi për të thënë se edhe ajo donte të ishte pjesë e Kepit. Stafi më pas se telefonoi për ta pyetur nëse do të ishte e mundur për një kafe me një nga personazhet dhe më pas tha që jam me pushime, tregoi Olta, duke treguar se intrigat dhe thashëthemet vazhdojnë edhe pas shtëpisë Big Brother VIP, kthehet të zhvendosura tek Kepi të ndimeve.